ulsi është një nga qytetet ku drejtuesit e automjeteve duhet të humbasin minutat e tëra për të gjetur një vend qëndrim ose parkim të lirë për makinën e tyre. Hapësirat e dedikuara janë shumë të kufizuara, duke thelluar edhe më tej problematikën e trafikut në segmentet rrugore të qytetit. Së fundmi, një sipërfaqe që shfrytëzohet nga private në lagjer numër 11 përgjatë rrugës Aleksandër Goga është vënë në funksion të drejtuesve të automjeteve pa pagesë. Bëhet fjalë për sheshin përpara mauzoleumit të dëshmorëve ku çdo ditë parkohen 10 makina. Në këtë hapësirë vjet re dhe pronia efektive të policisë bashkiake për të monitoruar situatën. Po kështu, edhe mjediset e jashme përpara pallatit të sportit Ramazan Njala janë tashmë të lira për të parkuar për drejtuesit e automjeteve. Dy sheshe ku aktualisht mund të gjesh një vend qëndrim për automjetin pa pagesë në funksion të qytetarëve të bashkisë së Durrësit.